Mirë, përshëndetje dhe mirëmëngjes gjithëve. Shumë faleminderit që jeni këtu sot. Jemi tek Arena Kombëtare, por jo për të luajtur futboll, po për të folur për një lojë tjetër që është, le të themi, loja e gjeneratës tonë, që është loja digjitale. Dhe gjithë sipërmarrësit që janë këtu sot, çuna dhe goca fantastik të Tiranës, po me origjinë ndoshta edhe nga qytetet tjera të Shqipërisë, që janë, le të themi, 10 histori suksesi, 12 histori suksesi të qytetit. Edhe unë besoj që në këtë kohë ku ne edhe prej fushatës, flasim shumë për të shkuarën, i kemi dedikuar këtë mëngjes një diskutimi ku duam të flasim për të ardhmen. Edhe përpara se të na bashkojë kryeministri, po flisnim pak për gjeneratën, le të themi gjeneratën time, ku pallati i pionerëve ishte vendi i kurseve dhe ku lojrat ishin lojra shumë modeste, me peta, e me solda, e me kopaca, e me letra çumçakizi, e me pulla, edhe se si brenda një gjenerate ndryshojnë kaq shumë gjërat ku prap disa për jush luajnë me solda, po jo me solda fizike, po me solda digitale, si që janë cryptocurrencies edhe monedat digitale. Dhe jam shumë krenar për faktin që shumë për jush keni studuar jashtë, Bocconi, MIT, Silicon Valley, disa për jush keni studuar këtu, pa jo që ju bashkonë është një kreativitet i admirushëm. Kështu që duhet them që jam shumë krenar për se cilin për jush edhe me zi presë që t'ju kaloj mikrofonin vetëm për një prezentim të shkurtër. Në fakt duhet bëjmë dy gjëra në një minutë. Një prezantim, kush jeni, dhe një propozim. Edhe kjo do ishte ndoshta mënyra më e dobishme, pastaj që ta përfundonim fjalën me kryeministrin, ku disa nga propozimet mund të kthehen pjesë e agendës tonë digjitale dhe pjesë e projekteve që ne kemi. Por para se t'ju kaloj fjalën për një prezantim dhe një propozim, dua të falenderoj shumë Shqipen, Shipe Berishën, gocën tonë fantastike që drejton misionin tonë, e quaj mision këtë punë që ne bëjmë tek Tumo, është një iniciativë e përbashkët e tre aktorëve, qeverisë, bashkisë dhe fondit shqiptaro-amerikan, e përbashkët por e përkohshme në këtë stacion, sepse këtu kemi vetëm 500 nxënës, secili për ju pa një tur të asaj që është Tumo Tirana. Kryeministri ka vënë një tjetër bast, thotë do jetë e përhershme dhe kjo, plus dhe 5000 tjerë që ne do të kemi ke piramida. Ndërkohë dua ta shfrytëzoj këtë mundësi dhe për pak fare marketing, edhe shqipja ma lejon këtë. Ne sapo kemi akorduar zoti kryeministër mbi 350 bursa për fëmijët në nevojë, pra grup moshën 12 deri në 18 vjeç, janë bërë bashkë me bashkinë dhe qeverinë dhe ADF-n disa nga bankat e nivelit të dytë, dhe ajo që kemi thënë është sa harxhoni para marketingu për billboard dhe për gjëra që kanë pak duk, sikur të investojmë në 350 djemë dhe vajza, të cilat nga mosha 12 deri në 18 vjeç do t'ia paguajmë ne kurset. Dhe pastaj ata do t'ju qepen një nga pas, fillimisht për të bërë praktikën dhe pastaj potencialisht bën stafi ose ortakët tuaj të ardhshëm. Kështu që edhe një herë faleminderit dhe po bëj një kalim të mikrofonit nga djatha në tmajt, ku secili na thot kush është, pra një prezantim dhe një propozim. Diçka që thoni duhet ndodhi ose nga industria ose nga qeveria ose të dyja palët bashkë. Shumë faleminderit. Faleminderit për ftesën. Përshëndetje, unë jam Julia Janku. Kam studuar art dhe design të aplikuar tek Universiteti Polis dhe momentalisht punoj si art director në një agjensi italiane bazuar në Tiranë. Jam krijuese e MyHipHap, që është një platformë online informimi dhe një shërbim që lidh aktivitetet dhe struktura që organizojnë aktivitetet të ndryshme social-kulturore me njerëzit që duan të ndjekin. Sidomos në një vit kur të gjithë i kishim sy tek Shqipëria, ishte mjaft e nevojshme, kuptova, dhe njerëzit kuptojnë se sa shumë gjëra në fakt organizohen në Shqipëri, po thjesht ndonjëherë mungon ai informacioni i duhur për të gjithë Shqipërinë, sidomos jo vetëm Tiranën. Propozimi im është që të ketë më shumë bashkëpunim, të më shumë ndihmë nga me njëri tjetrin, si nga qeveria, nga bashkia dhe nga institucionet e tjera. Sidomos MyHipHap është krijuar në tavolinën e kuzhinës time në pandemi, dhe momentalisht financohet nga dashuria, të doja për të rritur më tej të financohet dhe nga gjërat e tjera. Faleminderit. Përshëndetje, unë quhem Erion Çuni, jam diplomuar në Universitetin La Sapienza në vitin 2009. Pas një kohë punësimi në Itali, mendova të kthehesha në 2013, ku pata dhe mundësinë dhe shansin të krijoj edhe aplikacionin e Komisariatit Digital. Komisariatin, po. Dhe pasi që pati një impakt shumë të madh, le të themi, në komunitet, vendosa të krijoja kompaninë time që quhet Almotek, Albanian Mobile Technology, e cila fokusohet kryesisht në zgjidhje aplikacioneve mobile,
Çdo gjë kam nisur vetë, më thënë, normalisht, kam trajnuar njerëzit, kam trajnuar të rinj, dhe jam krenar për këtë pjesë, se kam krijuar goxha impact, le të themi, në shoqëri, paktën për sektorin që unë mbuloj. Më së fundmi vjet, duke marrë shkasë nga pandemia, kemi pasur dhe kërkesa nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe se kompani të mëdha që ofrojnë shërbime teknologjike, kur ne mbulojmë sektorin e mobilitetit, dhe për të cilin e eksportojmë produkte për Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ajo që unë kisha më propozimim ishte që të kemi një përfaqësi më zyrtare të kompanive që ofrojnë zgjedhje teknologjike, dhe gjithashtu duke qenë se ne aktualisht prodhojmë produkte të standardeve të Shtetit Bashkuar të Amerikës apo të Europës, pse jo produktet tona mund të shikohen dhe për në vend të për aplikohen edhe në shtetin ton. Përshëndetje, unë jam Gerion Treska dhe edukimi im është mes Shqipërisë dhe Greqisë. Nuk ka lidhje me punën që bëj sot, kështu e ka si përmarrje. Që për vitit 2012, unë jam zhvillues biznesit dhe start-upesh, dhe aktualisht bashkë me Rionin të Almotek. Në bazë të eksperiencës time si tek pjesa investime në Silicon Valley, unë punoj si konsulent për një kompani investitore në Silicon Valley, atë po përgatisim Almotekun që tjetë gati për investitorët huaj, pasi ka pasur një rritje të dukshme kërkesash për investime. Unë do doja të bëja një falënderim që kjo përputhet edhe me pjesën e sugjerimit, që në nivel bashkie ju keni, së fundmi keni ngritur e drejtorin e inovacionit, dhe mendoj që duke fuqizuar akoma më shumë këtë, si më në këtë shtresë që është edhe afër nesh, por edhe afër jush, njëkohësisht, di që ata po punojnë për strategjinë e inovacionit, kështu që ta bëjmë duke bërë Tiranën një lloj shembulli, pastaj mund të replikohet edhe më vonë, dhe jo të mbledhim gjithë në Tiranë, po aty ku janë përmes teknologjisë, ne dimë shumë mirë që të gjithë mund të punojnë dhe të kontribuojnë në ekonomitë lokale ku janë. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Kadri Manaj, kam studiuar inxhinieri elektrike dhe gjithashtu kam vazhduar edhe masterin për informatikë të aplikuar. Kemi zhvilluar një platformë e cila quhet Miner.al. Është një sistem operimi i cili funksionon nëpërmjet pajisjeve të cilat prodhojnë kriptovaluta. Ky sistem i monitoron këto pajisje dhe i mban në nivele optimale. Gjithashtu rritet përfitimet të këtyre pajisjeve, duke qenë që nuk i lasim moment që këto të bien offline, si ne quajmë. Gjithashtu paralelisht me këtë sistem ne kemi ngritur edhe një sistem tjetër i cili vjen në funksion personave të cilët i prodhojnë këto kriptovaluta. Pasi sistemi quhet FOMO Bot.ai dhe është një learning machine e cila studion uljet dhe ngritjet e tregut dhe krijon përfitime në varësi të këtyre uljeve dhe ngritjeve. Shpresojmë jemi në fazat e para të testimit, kemi diku tek 6 muaj që kemi testuar deri tani, shifrat janë shumë premtuese, domethënë as sa dhe ne vetë me dorën nuk i besojmë, por shpresojmë që të eci kështu dhe krijojmë tamam një kompani të madhe në këtë momente. Sugjerimi im për qeverinë është që lidhet me bankat në një farë pike, sepse duhet jenë pak më miqësore me start-upet ose me bizneset e reja, pasi kanë shumë fi për pagesat online. Kjo do ishte një sugjerim cilë unë e vuaj shumë me bizneset apo me personat cilët punoj. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Dorian Kane, kam studiuar për teknologji informacioni në Universitetin e Vlorës dhe bashkë me Kadrim kemi ndërtuar Miner.al dhe FOMOBOT.ai. Tek Miner.al ne kemi qenë për disa kohë në treg, kemi fituar dhe disa kompeticione, Super Generation që ka krijuar Alt Telecom pak më para dhe Creative Business Cup që është organizuar tek oficina, që kanë qenë stimul për ne që të vazhdojmë punën tonë, domethënë dhe të merrim sa më shumë me teknologjinë blockchain dhe moneda virtuale. Tek platforma e re FOMOBOT, ne kemi bërë një mënyrë që ta ofrojmë si shërbim për të gjithë ata që kanë moneda virtuale ose duan të futen në tregun e moneda virtuale dhe për të minimizuar rrisjet që ka ky treg,
ne të ofron një mundësi që ti mund ta përdorësh dhe të kesh fitime të përkohshme gjatë kësaj gjëje. Në një të kohë dhe mëson sa më shumë se si është ky treg, pa rrezikuar investimin tënd fillestar. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Quhem Arsi Ibro, kam studiuar administrim biznesi. Jam bashkëthemelues i kompanisë Crafting Better Life Solutions, që është një kompani që ofrohet në zgjidhjet e telemjekësisë, pra të mjekësisë në distancë. Për gjatë viteve kemi iniciuar projekte të ndryshme dhe projekte pilote në zonat rurale, në burgjet dhe në mjekësinë e punës. Kemi hasur plot vështirësi, kemi hasur plot pengesa. Dy sugjerime kam që nuk i ndaj dot nga njëra tjetra. E para do të ishte rimbursimi i recetave online, për shkak se në zonat rurale, ku ka munges mjekësh të specializuar, do të ishte fantastike në qëse do të ishte e mundur që të lejonim rimbursimin e recetave online, duke bërë lidhjet me mjekët specialistë që janë në zonat urbane. Dhe një tjetër është implementimi i kësaj teknologjie në burgje. Burgjet aktualisht kanë një mungesë të stafit mjekëve të specializuar dhe në sajt e teknologjisë që ne disponojmë mundet që të ofrojmë paketa të plota të kontrollit bazë kardiak, paketa për shërbimin psikiatrik në burgje, pa patur nevojë për në një ndryshim të madh në infrastrukturë dhe në staf thjesht duke implementuar këtë si teknologji. Faleminderit. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Unë jam Adela Kallanxhi dhe rrugëtimi im në sipërmarrje dhe në ICT fillon 8 vjet më përpara. Atëherë kur sapo isha diplomuar nga masteri im shkencor në Fakultetin e Ekonomisë dhe Marketing, fakultet pranë të cilit sot kam vendosur të bashkohem si pedagoge jashtme për të ndarë eksperiencën dhe njohuritë e mia. Gjithçka është bazuar në Shqipëri, por duke synuar me një treg global. Si një supermarket seriale në ICT, startupi i fundit që cilin ne kemi lançuar është ne na pëlqen ta quajmë Facebooku dhe Amazon, me një AI dhe machine learning e hapur për të gjithë, që do të japë mundësi distributorëve, prodhuesve të çfarë do lloj sektori të kenë mundësinë të përqasen në një treg global ku të prezantojnë vetë produktet e tyre, vetë ofertat e tyre dhe të vendosin vetë rregullat për brandin e tyre, duke mos qenë kështu pre e shpërndarësve, e distributorëve të ndryshëm apo investimeve të mëdha që mund të duhen për të marrë pjesë në rajon. Propozimi im për ju dhe për qeverinë ishte që është okay të fokusohemi, teknologjia flet në të njëjtën gjuhë në çdo cep të botës. Është okay të fokusohemi në outsourcing, por mendoj që deri në një farë pike nuk duhet ta çëm outsourcing me qëllimin që ta bëjmë fasonerinë digjitale. Të fokusohemi të rrisim sipërmarrës, të cilat do prodhojnë produkte teknologjike, të cilat kanë mundësinë në një treg global të gjenerojnë të ardhurat për qeverinë shumë herë më të larta se sa çfarë do lloj sektori tjetër. Kështu që ky është propozimi dhe kështu mendoj se duhet parë edhe teknologjia. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Albi Saraçi. Ne jemi një kompani e krijuar para 2 vitesh. Kemi filluar një startup i cili është për pjesën e automatizimit totalisht, domethënë pothuajse 80% proceseve të shkollave, duke filluar nga cikli ulët deri në fund gjimnazit. Gjithashtu po mundohemi të bëjmë edhe një tool komunikimi midis prindërve për të mbajtur në kohë reale në informacion midis prindërve dhe ecurisë fëmijëve. Absolutisht jo si Big Brother për fëmijët, po thjesht një informacion dhe disa dhëna ekstra të cilat prindit nuk do i merrin dot nëse do ishin thjesht, sidomos në kohë pandemie, por edhe më përpara nuk i merrin dot në mënyra tradicionale. Këshilla ime është dhe çfarë do propozoja unë është që ne kemi pasur probleme në komunikimin direkt për çështje sepse ne kemi dhe çik, duke qenë se është dhe arsimi, ne kemi nevojë për instanca shtetërore në të cilat ne të komunikojmë. Kështu që për ne do ishte shumë mirë që komunikimi me instanca shtetërore për të cilat ne kemi nevojë të ishte shumë herë më i thjeshtë dhe shumë herë më i shpejtë, më kosto efektive edhe për ne, sepse startupet nuk është se kanë buxhete të mëdha për të harxhuar edhe për pjesën e zgjerimit. Faleminderit.
Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Unë quhem Elisa Cirogu dhe rrugën time arsimore kam kryer në La Sapienza, nga bachelore deri në doktoraturë. Jam kthyer në 2014 në Shqipëri dhe jam angazhuar në zhvillimin e bizneseve ndërkombëtare këtu. Aktualisht përvajsoj kompaninë Humable. Ne zgjedhim të realizojmë disa solucione, pra disa zgjidhje të robotizuara dhe automatike. Që do të thotë, gjitha proceset sot njerëzore në kompani shtetërore ose private optimizohen në kohë dhe në eficiencë nga roboti. Dhe unë do kisha dy sugjerime, nëse më lejoni. E para, në kuadër të Tumos, piramidës, drejtorisë inovacionit, do ishte udhës të krijohej një marketplace i gjithë startupëve të Shqipërisë. Dhe ne sot t'i qasemi Ballkanit tamam si një treg shumë i strukturuar. Dhe dyta do ishte replikimi i sa më shumë programeve si ky i roadmap për në Silicon Valley, i financuar nga dhe organizuar nga TechSpace dhe Protik dhe Agjencia Amerikane e Zhvillimit, sepse në një vit që ne u mbështetëm nga ta, patëm vërtet një support dhe këshillim që për mua ishte shumë efikas. Faleminderit. Përshëndetje. Fal. Unë quhem Gjergj Robo, lindur në Tiranë, po faktikisht rritur në Milano. Në Milano un kam, në Milano un kam studiuar në Politeknikun e Milano Inxhinieri Informatike, pastaj kam bërë një master në Bocconi. Kam filluar karrierën time në kompani internacionale si KPMG-ja në fillim dhe pastaj Deloitte. Kur fillova në Deloitte, faktikisht ne patëm një bashkëpunim me Deloitte në Shqipërisë në 2014-ën. Ndërtuam një grup pune që merri me zhvillim aplikacionesh dhe zhvillim funksionalitete në sisteme informative siç mund të jetë SAP-i ose sistemet e Microsoftit. Në 2017-ën vendosa të emigroj mbrapsht në Tiranë dhe themelova kompaninë që quhet SmartWork. Aktualisht në SmartWork jemi 140 persona, punojmë më shumë me tregun e huaj, me tregun italian. Sugjerimi që do kisha ona faktikisht vjen nga sfidat që unë po përballoj në këtë moment. Neve si SmartWork kemi hapësirë për të rritur akoma, por problemi që kemi në këtë moment është saturimi i tregut për resurse. Nuk jemi në gjendje të gjejmë resurse të reja për të futur në punë. Burime njerëzore. Po. Tashi ne si biznese jemi duke bashkëpunuar, për shembull është Deori që do të shpjegojmë më vonë, jemi duke bërë trajnime për personat e tjera. Po, në qëfë se kisha mundësi, unë do jepja dy propozime. Në radhë parë, t'japim qik më shumë fokus pjesës të instituteve teknike. Institutet teknike janë shumë të rëndësishme, sepse formojnë student që mund t'jenë gati për qasje në tregun në punës. Do t'kemi parasysh që unë për vete kam bërruar institut teknike dhe di shumë mirë se qëfar ndodhë. Do t'kemi parasysh që në qëfë se një student që kam bërruar institut teknik fillon punën, me rritjen që ne kemi aktualisht, duke qenë se neve jemi në kompeticion me tregun botror, jo vetëm me tregun lokal, me rritjen që ato mund të jenë student çuna të rinj 24-25 vjeç, dhe mund të kenë paga që kalojnë edhe 1.800-2.000 euro në muaj. Sugjerimi tjetër pastaj vjen gjithmonë në pjesën e gjenerimit të resurseve të reja dhe bëhet fjalë për moshën nga 30 deri në 40 vjeç. Neve këtu mendoj që duhet të bashkëpunojmë, duhet të krijojmë nisma të reja siç është Tumo për të konvertuar këta persona, për të, që në mënyrë që edhe këta persona të kenë një qasje drejt teknologjisë. Duhet kemi parasysh që kur flitet për teknologji, kur flitet për inovacion, jo çdo gjë bën pjesë për coding. Pra ka dhe aktivitete të tjera të cilat mund të bëjnë pjesë të teknologjisë. Qofshin ato për shembull pjesa e testimeve, pjesa e konfigurimeve të sistemeve, po më rëndësishme dhe aty ku ne në Shqipëri jemi më kompetitiv është pjesa e mirëmbajtjes të këtyre sistemeve. Pra duhet kuptojmë që ka klient, biznese të cilët kanë sisteme në përdorim dhe kërkojnë njerëz që t'i mbajnë këto sisteme të bëjnë mirëmbajtjen. Kështu që për mendimin tim këtu duhet fokusohemi te gjenerimi i burimeve njerëzore. Faleminderit. Përshëndetje, zotë kryeministri, zotë kryetar, bashkëpunëtarë të panelit, kënaqësi për mua të jem këtu me ju sot. Unë jam Ori Hoxha, lindur e rritur në Tiranë, kam pasur fatin të studioj e të punoj në Silicon Valley për disa vite, kryesisht në fushën e teknologjisë të pajisjeve mjekësore, por duke qenë atje ekspozimi ndaj teknologjisë ka qenë ekstensiv. Këtë vit fundit e kam shpenzuar këtu në Tiranë duke ndjekur disa projekte që shërbejnë si ushë këmbimi një urish midis Silicon Valley dhe Tiranës dhe Shqipërisë tërësi. Falë edhe mbështetjes qeverisë suaj, falë bashkëpunimeve shumë të frytshme me
institucionet e zonës Ballukut, zonë Peleshi, kemi mundur të trajnojmë rreth 500 gjimnazist përmes programe edukative në teknologji, por ajo që vëmë re, si shprehu dhe Gjergji, është që me ritmin që po ecën teknologjia sot, trajnimet profesionale mund të kishin një impakt shumë më të madh në ekonominë tonë, shoqërinë tonë tërësi. Dhe ndaj fokusi im së fundmi ka kaluar tek pikërisht trajnimet profesionale, fal një partneriteti në formën e franchise-it me një akademi shumë suksesme në SBA, e quajtur Coding Dojo. Ne tashmë po ofrojmë trajnime 4 mujore intensive, ku një individ mund të vijë dhe fare pa background dhe në 4 muaj të rritet në një zhvillues profesionist pavarur që shton vlerë në vendin e punës. Dhe duke parë trendet botërore se si pritet që nga 2020 në 2030 të hapen rreth 18 milion vende të reja pune në mbar botën që kanë lidhje me teknologjinë, me programimin, me çdo degë të shkencave kompjuterike, mendoj që nëse mund të shtyjmë përpara bashkërisht në një mënyrë të centralizuar përmes ndoshta subvencionimeve ndryshme apo rritjes pluralitetit të këtyre ofertave të trajnimeve profesionale në vend, mund të përfitojmë shumë nga kjo kërkesë mbar botërore. Faleminderit. Faleminderit për ftesën. Unë jam Najada Balani, 32 vjeç, kam përfunduar studimet master shkencave në Fakultetin e Shkencave të Natyrës për degën informatik. Kam punuar disa vite si inxhiniere në Vodafone Albania, pak kohë aksi dhe disa vite si programuese. Vitin e fundit që nga lockdowni, jam bashkëthemeluese e një startupi këtu në Tiranë. Hermex.al është një platform e-commerce solutions që i mundëson të gjitha bizneseve të kryojnë dyqanet të tyre online, pra website e-commerce, me një klikim shumë thjesht, me tarifa minimale. Ka platforma jashtë që e bëjnë të gjë, kemi konkurent shumë fort, por këtu jemi të vetme dhe synojmë që të zgjerojmë edhe jashtë. Viti gjatë pandemis, po. Lindi gjatë pandemis dhe po vazhdojmë të zhvillohemi, kemi klientët e parë, duket pozitive, kemi marrë pjesë në Elevator Lab, ku ishim dhe një nga ekipet fituese, dhe në Uplift, që është një akselerator tjetër. Sugjerimet e mia, sidomos gjatë vitit fundit, bizneset kanë patur shumë vështirësi, ajo që mendimi im është që duhet japim forca e-commerce-it për të arritur vendet, të paktën vendet europiane, me legjislacionin, me formalizimin e të gjitha atyre që shesin online dhe sidomos me platformat e pagesave në Shqipëri, të cilat janë pak më të prapambetura se jashtë, duke i fuqizuar këto dhe t'japi mundësi gjithë bizneseve në Shqipëri të shesin jo vetëm brenda lokalisht në Tiranë apo brenda Shqipërisë, po pse jo të tregtojnë në gjithë botën. Tashmë interneti online e mundson këtë gjë. Faleminderit. Pari, shumë faleminderit për mundimin për të ardhur këtu edhe për të ndarë me ne këtë moment në një ditë të diel për ju, se për ne së është diel. Dhe nga ana tjetër shumë respekt për punën që ju bëni edhe për shëmbullin që ju jepni, sepse është një shëmbull shumë frymëzues. Dhe ajo çka është e para që unë kam pasur gjithnjë shqetësim qysh se ju keni filluar të formsoheni si një kategori ende në embrion, por që është reale, është si puna juaj, shëmbulli juaj të njihet nga tjerët, sepse bota juaj është një botë e arzakonshme, por si do qofte pa dukshme për shumë vajza dhe djem, dhe ky është edhe prioriteti i parë që ne kemi për vijimin, që këtë botë ta hapim dhe ta bëjmë të dukshme për tjerët, duke ju krijuar juve mundësi që të keni më shumë kapacitet për të përfshirë më shumë njerëz dhe duke krijuar tjerëve mundësi që ta aksesojnë këtë botë. Po shikoja disa shifra që janë goxha inkurajuese, 150 startupe vetëm me atë fondin e vënë në dispozicion të sfidës inovacionit, nuk janë pak. Ashtu si kundër, nuk janë pak edhe të gjitha përpjekjet e bëra
nga disa prej jush për të shkuar për tej ati rrethit të aktivitetit tyre, si që rasti I Orit për shumbull që është angazhuar në këtë proces fantastik të aksesimit dhe të trajnimit të të rinjve të tjerë për të bërë gati për botën e re, po themi. Tani, ne kemi bërë një analizë edhe faktikisht kemi kalkuluar që është plotësisht e mundur që përmes në planin tonë të veprimit 2021-2025 të vendosim një fond garancie sovrane për ju, për gjithë ata që janë të përfshirë në këtë botë, dhe që e dëgjova nga dikush për jush që kanë problem me institucionet, institucionet financiare, një fond garancie për 50 milion eurosh, I cili të letësoj në mënyrë të ndjeshme aksesin tuaj në financimin e aktivitetit. Dhe nga ana tjetër, ne kemi përcaktuar në planin ton të veprimit dy programe të rëndësishme kombëtare. Njëri është inovacioni dhe ekselenca në IT dhe tjetëri është inovacioni dhe ekselenca në manufaktur. Më bëri përshtypje sugjerimi juaj dhe faktikisht më vjen mirë që ne ndërkohë jemi në atë drejtim dhe po ashtu ne kemi tani nisur një punë të mirë besoj përveç se në Tiranë me Tumon këtu edhe me pjesën tjetër të Tumos që dhjetë si tush graviteti kryesor në tek piramida, në Korçë, në bibliotekën e re supermoderne të Korçës, për ta kthyer atë në një qendër të mirëfillt të shkëmbimit dhe transferimit të dijeve mbi inovacionin dhe për të dhënë mundësi startupeve që të kenë një shtëpi për të shkëmbyer edhe për të koordinuar me njëri tjetrin. Natyrisht, kur flas për koordinimin me njëri tjetrin, kam parasysh pikërisht koordinimin në funksion të shtytjes përpara të agjendës qeverisë në raport me këtë sektor. Në DNA-n time, juve keni qënë në kontakt të vazhdushëm me ato pika referimi që ne kemi ndërtuar për ju në qeveri, por kjo duhet të strukturohet në një formë shumë të artikuluar dhe shumë që të garanton një ndërveprim konstant. Se nuk duhet presim që të ndodhi një takim I tillë apo të ndodhin takime të tilla për të dëgjuar sugjerimet apo për të marrë në konsiderat një ide që është një ide fituese, por duhet të krijojmë një strukturë përbashkët dhe kjo faktikisht është e mirë definuar në ligjin e ri që ne kemi për startupet dhe aty ka qenë dhe kontributi I shumë prej jush që janë thirrur ose që janë përfshirë në ato diskutimet për të dhënë sugjerimet e tyre, në mënyrë që ne të funksionojmë në kohezion plot me njëri tjetrin. Natyrisht, qeveria nuk bën dot asgjë nga ato që bëni ju, por ju nuk bëni dot gjithçka që mund të bëni nëse qeveria nuk është prezente dhe nuk është aty për t'ju dhënë atë mundësi që kërkohet në një fazë caktuar të zhvillimit të një procesi, sepse, si që tha dhe vetë, kjo kërkon pikërisht një harmonizim të punës. Dhe, për shembull, në
çfarë dëgjova këtu për programin e rimbursimit të recetës elektronike apo çfarë dëgjova këtu për programin për shkollën. Janë gjitha gjëra që shkojnë në sintonit plot me çfarë ne po synojmë. Sepse po ta marrim pak historikun e zhvillimit të teknologjisë në funksion të njerëzve dhe në funksion të qeverisës vendit, sot jemi në një nivel komplet tjetër. Pra, ne nisëm faktikisht me 14 shërbime online në 2013, dhe sot jemi në 1270 shërbime, që janë gati 95% shërbime. Tani, sfida është që të mbyllim ciklin, sepse një pjesë e këtyre shërbimeve janë me një kalim, pra ti bën aplikimin online, por shërbimin nuk e merë të tërin online. Dhe kjo sigurisht ka lidhje me databazat dhe ka lidhje me kapacitetin për të kthyer mbrapsh online shërbimin, për shembull po marr kadastrën. Një pjesë e konsiderueshme jepet online, por ka një pjesë tjetër që akoma nuk jepet dot online për shkak të databazës dhe të futjes në databazë të gjithë tokave, pronave të administruar. Mbeten një 5% për shkak se janë shërbime që duhet të jetë individi aty, se ti nuk mund bësh online marrjen e gishtave për pasaportën, po themi. Për një shembull, sa për të kuptuar se për çfarë po flasim. Por në ndërkohë, ajo që është shumë e qartë edhe nga çfarë dëgjova unë këtu, po edhe nga çfarë mund të konstatohet, jo pa shumë vështirësi kur shikon gjithë panoramën që ne sot kemi, është që brenda sistemeve të menaxhimit ka shumë vend për solucione teknologjike. Që do thotë, nuk është një shërbim online në sensin klasik të fjalës, komunikimi i konstant i prindit me shkollën për fëmijën e vet. Por është një sistem menaxhimi. Shpeshherë njerëzit thonë, po mirë, pse duhet ta zgjidhi individi tek platforma e bashkëqeverisjes problemin që ka dhe nuk ja zgjidh direkt një institucion? Kjo do të thotë që s'funksionojnë institucionet. Jo. Jo. Ky është një kapërcim i një epoke në një funksion që shteti e ka pasur gjithmonë. E kanë pasur mbretrit, e kanë pasur republikat, e kanë të gjitha shtetet sot, marrëdhëniet me publikun. Sot e gjithë ditën, në të gjitha institucionet e shtetit publike të planetit, duke filluar që nga shtëpia e bardhë, tek Elizea në Francë, tek kancelleria në Gjermani, dhe duke ushtrirë në të gjithë morinë e institucione, kanë një kanal komunikimi me individët që ankohen. Ky kanal komunikimi me individët që ankohen, dhe i dje, ka qënë me letra. Pra, është një soj si të thuash, zduhet të shkruaj publiku letra, sepse duhet të bëj vetë institucion. Nuk, po të ishte, donë, nuk ka asnjë vend në botë që ka arritur në atë perfeksion. Në faqen online të presidentit Francës ka një rubrikë aty që mund t'i shkruash presidentit për një problem që ti ke. Kështu që ky është një sistem që është thjesht kalimi në një tjetër nivel të kësaj marrëdhënie me publikun, institucionet shtetit. Por, ndryshe nga letrat, ky sistem garanton një efikasitet shumë të madh, sepse është i gjurmueshëm, pra nuk është
si letra që është në sirtarin e një zyre dhe atës se di kush a ka ardhur, a u këthu e përgjigja, është gjërmushëm dhe i vetëm kaq, por është në syt e disa subjekte të angazhuara. Pra ti nuk mundet do të jesh arbitrar aty dhe të thuash hajde nesër, hajde pas nesër, se do t'i japësh përgjigje. Ama, nëse zbresim më poshtë, jemi përpara një pafundësie, mundësish për të lehtësuar jetën e njerëzve, jo vetëm në aspektin e funksionimit të institucionet dhe të sisteme publike, po dhe në të gjitha aspektet dhe aktivitetet tyre privat, si që the, që janë lehtësirat jashtëzakonshme për të dalë jashtë kufive, duke qëndruar brenda kufive. Dhe ky është thelbi i gjithë kësaj për sa më takon mua. Do me thënë, si ty e hapim të rinjve dhe të rejave mundësin që pa pasur nevojë të ikin diku tjetër, por duke qëndruar në vendlinjen e tyre, duke qëndruar në qytetin e tyre, po duash, duke qëndruar se e the ku u shpik ajo gjë, duke qëndruar në dhomën e tyre, të arrin të jenë aktor në një treg që është i pafundëm, se është tregu i madh global. Dhe jo vetëm kaq, por dhe të kenë të ardhura që janë goxha të larta. Dhe kjo mjafton për të pasur një qëllim shumë të qartë dhe të përbashkët, që të ngjitemi tani në një nivel tjetër, juve dhe ne. Ju si individ dhe si përmarës, po themi, që sot jeni ndoshta të vegjël, por në kuptimin e kategorisë, por mund të bëheni shumë të mëdhenj në këtë botë të aktivitetit online, dhe ne si përfaqësues të interesit publik. Duhet të shkojmë bashkarisht hap pas hapi për të arritur që brenda kësaj dekade të afusim Shqipërinë në një tjetër nivel dhe të bëjmë mundur që ajo çka kemi hedhur si bazë me qeverisën digitale dhe kemi pas goxha sukses në hedhjen e bazës, sepse po të shikoni gjitha raportet të bëra nga institucione prestigjioze ndërkombëtare, thonë që në qeverisën digitale ne tani, ne sot jemi të parët në rajon për nga shumëllojshmëria e shërbimeve publike digitale. Por është një bazë, nuk është cikli mbyllur. Nuk është cikli mbyllur dhe për ta bërë cikli mbyllur duhet të shkuar në një nivel tjetër. Për të shkuar në një nivel tjetër na duhet një ndërveprim shumë i intensiv me gjithë ju si kategori, jo vetëm ju që jeni këtu, po dhe tjerë që si janë këtu dhe jeni fatmirësisht shumë më shumë se sa që jeni prezent, për të shfrytëzuar maksimalisht dhe për të mos humbur kohë, për të shfrytëzuar maksimalisht gjithçka që vjen në gojën tuaj si një nevojë që lind nga aktiviteti ose si një ide që lind pikërisht nga ndërveprimi mes jush. Edhe për ta garantuar këtë, na duhet një mënyrë funksionimi komplementare dhe e përbashkët. Kjo është ajo që un e shoh me shumë interes, sepse jam i bindur që ka i potencial të jashtëzakonshëm. Dhe ne duam që këtë pjesë për shkak që foli, që tha Ori, të kodimit, ta institucionalizojmë si një objektiv kombëtar, që t'i japim mundësi një numri gjithmonë e më të lartë fëmijësh të rinjsh që të futen në botën e kodimit, duke pasur edhe një rrjet të organizuar qendrash që e krijojnë edhe atmosferën, krijojnë edhe kushtet për të bërë këtë punë. Siç është kjo, siç është në Korçë, ne duam që të kemi në qendrat urbane, duke filluar fillimisht nga 6 qendra plus Tirana, në bashkitë qendërqarku dhe pastaj për të shtrirë hap pas hapi në çdo bashki në këtë dekadë. Por
flasim për planin e veprimit 2021-2025 për të pasur 6 të parat që janë edhe qendrat kryesore ku të garantohen të gjitha kushtet, por njëkohësisht duke i dhënë mundësi të reja financiare startupeve. Dakor, domthonë në sensin që të sigurohet një kapacitet financus i çdo hapi të ri, se ndryshe mund të jesh në një fazë që nga i vogël je gati të bësh i madh, por nëse nuk ke ushqimin e dur aty, nuk e realizon dot. Mendoj që jemi në një moment shumë të rëndësishëm në këtë, dhe si në këtë sektor, në çdo sektor tjetër. Ne jemi në një moment që kemi arritur një pik dhe duhet vazhdojmë ngjitemi. Këtu ngjitja fillon bëhet më vështirë sepse kërkon forca të reja, kërkon një aftësi të re. Dhe këto forca të reja dhe këtë aftësi të re ne e kemi. Ne e kemi në këtë hapësirë, po themi, ja këtu. Por duhet të krijojmë më shumë sinergji duke mbështetur njëri tjetrin për të vazhduar të ngjitemi. Juve duke na mbështetur ne me sugjerimet, idet dhe patjetër me praninë tuaj në funksion të krijimit të një opinioni të përbashkët për një gjë apo për një gjë tjetër, ne duke u mbështetur, duke reaguar ndaj këtyre kërkesave që bien bashkërisht dakord që janë të rëndësishme. Ajo që ju solli tu qendra Tech Space-i me Protikun, edhe ajo ishte një bulës vese në fillim dhe aty u pa qartësisht se çfarë potenciali ka, sepse filloi të zhvilloi, tani kalojmë në këtë nivel tjetër që duhet ta shtrim në pika të tjera dhe pastaj të jemi në gjendje që të kemi një kapacitet më të madh burimesh njerëzore. Dhe do ta mbyll me atë që the, sepse ajo që the është çelësi. Domthonjë gjitha këto janë të rëndësishme patjetër, por ajo që the është absolutisht çelësi. Ne kemi sot nevoj të hymë shumë seriosisht në konsolidimin e një fashet të nërmjetme midis arsimit profesional dhe studimeve të thelluar të larta, duke ju dhënë mundësi shumë të rinjve që mbarojnë arsimin profesional ose që mbarojnë gjimnazin, që të shkojnë dhe të specializohen në këtë fash kolegjesh profesionale, që nuk janë studimet të dhura për të bërë doktor e profesor, por janë një marja e një dije specifike për të hyrë në një rrugë specifike. Ti përmendet termin institute teknike, unë po them kolegje profesionale, në sensin që të mos ju japim të rinjve vetëm një mundësi, që ti tani mbarove arsimin profesional, okej, këtu mbaroj kjo, je elektricist, vazhdo. Sepse është një fash e paplot, edhe për tregun e punës. Se nuk të duhet thjesht një elektricist, po themi, po duhet një specialist i lartë elektrik. Dhe tani, të shkosh të bësh shkollën për inxhinieri elektrike dhe të bësh studimet e thelluara për të bërë një specialist i lartë elektrik, kjo nuk bën sens. Dhe nuk je në fakt ai specialist i lartë elektrik që ka nevojë tregu, se prapë mbas asaj shkolle do të duhet prapë të trajnohesh. Apo jo. Kështu që këtu tani është sfida. Me reformën e arsimit të lartë, ne kemi hedhur një hap shumë të madh për të krijuar atë hapësirë, por duhet të thyejmë një traditë dhe një mënyrë të menduari që është të shtojmë programet për të arritur të financojmë universitetin dhe në këtë rast
Shumë programe që kërkohet shtohen, janë programe që nuk I shkojnë fare tregut punës. Donë, nga nga tjetër, ne na duhet, dhe për këtë kemi vendosur edhe një tjetër pik në planin e veprimit, që do vendosim një financim, 10 milion euro si fillim, për të nxitur universitetet që të krijojnë sinergjira reale me universitetet huaja. Pra, jo thjesht ato binjakzimet që vjen njëri I kënd tjetër, po sinergji reale. Dhe për të dhënë mundësi të rinjve që të shkojnë në universitet, po themi, në universitetin Gjirokastrës, dhe në mos I gjithë universiteti, programe të caktuara të jenë programe të një universitetit huaj. Dhe aty ke të njëjtën kurikul, aty ke të njëjtën diplomë. Dhe ti nuk ka nevoj të ikësh jashtë për ta marrë diplomë, të ati universiteti po e merë këtu, tek në Gjirokastër. Kjo sjell efektin zinxhir pa tjetër pastaj të qytetit, të jetëzimit, të Janina. Janina I para 20 vjetës ishte një vënd I bukur, po një provincë e humbur atje, me ata njerës të vetë, që s'kishte dhe në I lëvizet madhe, sot Janina është një bum I madh nga të gjitha anët, pse? Nga universitet. 30.000 studentë. Sidomos universitetet e qytetëve, që kemi ne, mund t'jenë piknisja për të bërë këtë integrim. Ne do asjedim për shumë Universitetin Teknik të Stambolit, që është një super universitet, dhe ju e dini shumë mirë, a I do tjetë këtu si një filial I ati universiteti, por unë po flasë edhe për integrimin e universitetet tona me universitetet huaja. Për shumë, Bokoni, marim ishtë përmën e emra, ka x programe në Universitetin e Vlorës ose të Shkodrës, dhe ti shkon praktikisht në Bokoni, në Shkodrën e Vlorë. Nuk ke nevojt shkosh në Milano. Gjithsesi, dhe kjo është e fundit, fare, unë mendoj që ne kemi shansin, mundësin, dhe në takon ne që ta realizojmë, që ne brënda kësaj dekade, ta bëjmë Shqipërinë kampione të Ballkanit në turizëm, në agroturizëm, në IT, edhe në eksport të bujqësor, edhe në energji pa diskutim. Po energjia është një fush ku tani më është futur në rrugë dhe kemi shumë të dhëna pozitive të krijuara në radhë parë për shkak të pozicionit që kemi dhe të gjeografisë në sensin të burimeve natyrore, ndërsa në këtë pjesë të turizmit, të IT-së, të eksportet bujqësore, ne mund të bëjmë diçka që realisht mund të jetë e një niveli të lartë dhe këtë nuk e bën qeveria. Këtë nuk e bën qeveria. Qeveria vetëm duhet ta vendos objektiv që tjetë aty për t'i ngritur sa t'i dhe mundur mundësit e atyre që janë protagonistët. Këtë bën forca e shëmbullit që kryonit gjithë ju dhe të tjerët si ju që shkojnë duke ushtuar, por ka dy mënyra, ose do të shtohen në mënyrë naturale dhe me shumë sforco, ose do kryosh kushte ekstra që kjo në dyshmëri të gjej teren edhe të kryoj një impact shumë të madhë. Dhe unë e bindur që ne mund të kryojmë të impact dhe ju falenderoj shumë për gjithë shka bëni, sepse realisht ajo që bëni ju është mbjellja e farave të ardhmes në Shqipëri edhe për Shqipërinë edhe për te faktit që ju e bëni si aktivitetin tuaj individual, është një nga kontributet më të mëdha pa exagerim patriotike që ju jepni me punën tuaj duke dhënë një provë të jashtëzakonshme që këtu s'ka kufi
mund të bëhet pa lëvizur nga vendi nëse arrin të shikosh dhe të projektosh të ardhmen tënde për të kufive duke qenë tu. Shumë shumë faleminderit. Mirë, në finale, shumë faleminderit zoti kryeminist. A mund t'ju jap dy lajme të mira? Lajmi i parë i mirë, sa herë që kemi diskutuar si bëhet një startup, një stay-up, pra si rri një startup. Edhe një nga shqetësimet që keni pas në shumë diskutime ka qenë çështja e taksave për biznesin e vogël. Lajmi i mirë që kemi marrë nga kryeministri ka filluar në veprim, po gjithë kjo dekadë do jetë dekada e taksave zero, të vështirë zero për biznesin e vogël deri në vitin 2029. Kështu që një nga meraqet e startupeve që ti sa fillon punë me 2-3 veta, e kthen sfidën e pandemisë në një mundësi për të filluar një biznes në banakun e kuzhinës, dhe fillon me njëherë taksat, është një nga gjërat që është zgjidhur. Se unë se përmenda këtë, se këta kanë shumë qartë, dhe këta në fakt asë nuk kanë arru këtu edhe asë nuk janë të angazhuar për të bërë debate, për që gjenë taksave këta duen lekë. Ta nuk janë në fazën që thonë që mos na i merrni dhe ato lekë që bëjmë, po këta tani janë në fazën që thonë që ato na jepni që të vazhdojmë për para, dhe prandaj përmenda ato fondin e garancisë. Ne na ka funksionuar në fakt në fillim me vështirësi, po pastaj gjithmonë më mirë fondi i garancisë për bujqësinë. Duke ju dhënë mundësi atyre që duan të bëjnë sipërmarrjen bujqësi, që kredinë e tyre ta kenë garantuar nga shteti. Dhe edhe vendosim një fond garancie 50 milion për IT-në, për gjithë të botën tuaj, por sigurisht që tek pjesa e startupeve që janë të vogla, se duhet ketë edhe instrumenta duhet të ketë dhe instrumentat të tjerë, pa diskutim, që fillojnë që nga kërkesa shumë legjitime, që po mirë dakord, po të pak të mos në rëndoni me ato kontributet që duhet ne t'japim për pagesat online, se është gjitha një botë e re që nuk është e rregulluar. Ndërkohë që për shembull, ju e dini besoj mirë që për pjesën e kriptomonedhës ne kemi rregulluar komplet sistemin. Kështu që ka shumë gjëra që duhet i bëjmë dhe taksa zero nuk diskutohet, është tani është pak, po është e sigurt, se deri dje dukej si një gjë e pa imagjinueshme. Mirë po, e keqja harrohet shpejt, e mira s'ka fund. Dhe kur e ke marë një gjë të duke zhvërë e pas gjithmonë. Ndërkohë që gjëja që s'ke, është gjëja që të mundon më shumë. Kjo jetë është kam atë që s'duhet, duhet atë që s'kam. Në të gjitha aspektet. Kështu që taksa zero është bashkë të vëshën zero për gjithë bizneset si përmarje deri në 100.000 dolarë gjiro. Mirë, këta janë për gjirot mëdha. Këta janë nisur për gjirot mëdha, nuk janë nisur për këtë, kështu që ne duhet t'i japim një support shumë të artikuluar, dhe unë besoj që ju keni edhe një mundësi tjetër, ndryshe nga grupet tjera interesi, që ju keni shumë akses në dijen e sektorit, në dijen globale të sektorit. Dhe ju mund të na ndihmoni jashtëzakonisht shumë dhe mund të na shkurtoni shumë kohë për të bërë ato researchet e nevojshme për të arritur në konkluzione që si e ka bërë, si është bërë këtu, si është bërë aty, çfarë po bën këtu, çfarë po bën ai, si po bëhet andaj, si po bëhet këtej. Dhe për të përshtatur me orin kur kemi diskutuar për punën e kodimit, na mua për shkakun ka vlerësuar shembulli që mësolli Ori për mënyrën se si Kili po organizon programin për të rritur eksponencialisht numrin e fëmijëve që bëhen kodus. Pra janë dije që vijnë nga sektori, por nëse sektorët e tjerë e kanë më të avashtë rrugën e thithjes dijes globale për çfarë ndodh, juve e keni shumë më të shpejtë, që këtu me siguri
ju mund të ndihmoni dhe ne do ta marrim me shumë seriozitet që t'ja marrim këtë ndihmë edhe kur ju jeni duke bërë punë tjera. Zotë Këmirëse, shumë faleminderit. Si ikën koha, e kemi filluar këtë bisedë para ca vitesh dhe diskutoi atëre Edi kishte filluar si kryeministër, ne ishim pjesë e qeverisë, diskutoi debati më i madh se shoh Arbin Sfond, ka qenë vitrina dhe kristali. Dhe mbyllëm bisedën duke folur për Politeknikun e Milanos, e të Stambollit, dhe unë besoj që kjo është fryma e progresit, nga shkolla që pagueshin me Damijan Raki edhe me Lata Drush, edhe me Klering, apo kjo shkolla tjetër ku më kujtove Italin, ku djali i fashistit bëj doktor pa ardhur një ditë në Shqipëri, dhe diku që ishte me burgim përjetshëm, bëj jurist pa dalë ditë për ajrosje nga burgu, edhe sot kemi mbrit në një fazë ku diskutojmë si do avancojmë arsimin e lartë të Politeknik. Kështu që çdo gjë është e mundur. Qofse i futemi me këtë pasion dhe me këtë zell këtyre punëve, jam i sigurt që kur takohemi në fund mandatit tjetër, do jemi duke folur për gjëra akoma më të avancuara. Dhe dua t'ju falenderoj, sidomos aty që ishin startupet më të rinj, se ka qenë filozofia dhe skuadrës tonë, ktheje çdo fatkeqësi, çdo sfidë në një mundësi. E fakti që 2-3 nga bizneset kishin lindur gjatë pandemisë edhe në guzhinë në dhomë gjumit, do thotë që është një moto edhe një mantra që funksionon për gjithë. Shumë faleminderit edhe shumë sukses. Faleminderit shumë.